Një set i plot nga Burga, unboxing bëjmë së bashku. Produkti i parë, një water bottle, 500 ml dhe e mban ujin të ftohtë ose të ngrohtë për 24 orë. Vendosa t'i merja me pika sepse janë shumë cute dhe i përshtaten shumë stilit tim. Thank you. Produkti i radhës, një kas telefoni. Sigurisht me pika. Ka një cilësi vërtet shumë shumë të mirë. Shikoni sa bukur duket. I radhës është një blok shënimesh. Faqja e parë ka këtë shprehjen motivuese, këtu mund të shënoj edhe emrin tim, ka brenda e mora me këto pika. Dhe në fund ka një zarf të vogël, mund të fus stikerat e mia dhe pjesa këtu është me magnet. E fundit është një çantë për laptopin tim. Shumë e fort, vjen si silikon, si plastik, këtu tek pjesa e brendshme, në mënyrë që mos të lëviz laptopi sa andej sa këndej. Pjesa e pasme, çdo gjë deri në detaje. Nëse po kërkoni vërtet produkte cilësore të tilla, te Burga i gjeni të gjitha.